themi sot se kush e ka radhën, nëse gjithmonë i orientohemi qëndrimit se s'pak vepron me porosi politike? Tani, pas që diskutim që porosit janë vënë vepe në kongreset e partisë. Ato porosit janë publike, janë të qarta dhe përpjekja për të krijuar një iluzion sikur pogoditen të dyja palët është edhe kjo një regji Edi Ramës. Sepse edhe në kohën e komunizmit goditeshin ministra, zëns kryeministra, kryeministra, por kjo nuk bënde gjithë tjetër, vese i shërbente regjimit. Edhe sakrifikimet e personave të caktuar nuk janë gjithë tjetër, vese një regji për të vazhduar gjithë aferat, cilat vazhdojnë, me incinerator, me sterilizime, me gjithçka, dhe dihet që përfituesi kryesor në gjithë këtë histori aferash, pa dyshim që është Edi Rama.